Përshëndetje të nderuar shikues, edhe sot po takohemi me emisionin ton 30 ditët. Emision ky I cili I kushtohet Ramazanit. Sot kam të ftuar Bahri Simnicën, profesor në medresejnë e mesme Alaudin Prishtin, ku do të flasim për temën Ramazani muaji I Kur'anit. Mirë se erdhe. Mirë se gjithë. Tema sot ka të bëj për Ramazanin. Pyetja ime është se çka kuptojmë nga kjo zbritje në këtë muaj. Më lejoni që fillimisht ju uroj juve dhe gjithë stafit tuaj në përgjithësi dhe atyre që po na ndjekun këtë muaj të bekuar, Allah Zoti xhaleshanu që ta kaloj sa më lehtë, të na lehtësoj të kryejmë obligimet ndaj tij dhe njerit duke respektuar dhe munduar që sadopak të ndjekim fjalën e Zotit nëpërmjet këtij muaji të veçantë që Zoti xhaleshanu e ka graduar edhe me diçka tjetër që në këtë muaj edhe ka zbritur Kur'an. Të flasësh për Ramazanin dhe të mos flasësh për Kur'anin ose anasjelltas që të dyja njëra tjetrën e kompletojnë, e bëjnë më të fortë dhe më të fuqishëm për vlerën dhe peshën që ka. Prandaj ky muaj Ramazanit është muaj shpirtëror. Nuk dihet kush është me te dhe kush është pa te. Nuk dihet kush agjiron dhe kush nuk agjiron. Është një shërtësi e cila vetëm krijuesi din, por është një ngarkesë, pa them ngarkesë, një përgjegjësi, një obligim, një detyrë fetare. Por sa është fetare, gjithherë ne musliman do ta kuptojmë se është edhe shkencore. Kur themi shkencore, do të thotë kemi të bëjmë me shumë kande nga aspekti shkencor, social, ekonomik, psikologjik, sociologjik, fizik. Që do të thotë agjerimi nuk duhet mendohet vetëm si ndalesë e një ushqimi dhe kaq, kjo është më shumë se kaq, prandaj me shpresë më të madhe se këtë muaj muslimanët kudo që janë në botë janë duke kaluar ashtu si është më së miri, po e kryejnë një prej kushteve të Islamit apo siç thotë populli sharteve të Islamit. E në mesin atyre 5 kushteve të Islamit është edhe agjerimi. Ramazani muaj I leximit të Kur'anit, por në veçantë çfarë mund na thoni? Realisht zbritja e Kur'anit në këtë muaj e mbadhon edhe më tepër, thjesht vlera, pesha, koha, momenti kur ka zbritur Kur'ani, ky muaj është quajtur Ramadan. Dhe në po këtë muaj Allahu ka bërë obligim mandej që të fillohet me agjerim që jap me kuptues se agjerimet janë të kahmotshme, edhe tek hebrejët, edhe tek krishterët, edhe tek gjitha fetë ka lloje të ndryshme të agjerimeve. Por specifik është se neve Kur'ani na përcakton saktësisht me ajete të shumta, po flas me ajete të shumta kur them më shumë se 1, 2, 3 ajete që flasin saktësisht për këtë muaj. Allahu xhaleshanu ka për qëllim të jap dy konotacione që janë shumë në interes të përgjithshëm për neve. Ana shpirtërore, për të cilën realisht ne muslimanët nuk e dim kush agjiron dhe kush nuk agjiron, dhe kjo është shpirtërore, mbrendi që ne nuk e kemi atë përgjegjësi me pyet se cilin a je apo nuk e agjirueshëm, pse nuk agjiron ose pse po agjiron. Ajo është lidhje mes krijuesit dhe krijesës. Ndërsa sa I takon leximit të Kur'anit, ajo është një diçka që duket, preket, shiqohet, ndëgjohet. Prandaj Kur'ani kur bën këto të dyja bashkë, edhe ana shpirtërore, edhe fizike, por edhe leximi I Kur'anit janë aq madhështore në këtë drejtim kur flasim për Kur'anin, për agjerimin, saqë vërtet njeriu e ndin veten shumë qetë, shpirtërisht, psikikisht, moralisht, dhe në të njëjtën kohë fillon dal ngadalë në kuadër të kësaj me studiu veten, rrethin ku jeton, ambientin ku jeton, dhe me kuptuar se sa njerëz sot në botë vuajnë për gjëra ushqimore që neve kemi të bollshme për fat të mirë, pas gjithë atyre vujtje që një ditë I kishim më herët. Të stopojmë veten për shumë gjërave. Ne si duket agjerimi shpeshherë si popull e kemi menduar dhe kemi keq menduar apo keq kuptuar, ta them kështu, se gjithherë kemi bërë mend se agjerimi është mjanol vetit ushqimin. Unë kam bindje dhe secili prej neve do ta ketë një bindje, më spaku ka peshë çështja e ushqimit në agjerim. Gjithçka duhet të jetë agjërueshëm. Edhe syri, edhe veshja, edhe goja, edhe trupi, edhe ecja, edhe lëvizja, edhe mendimi, edhe bot kuptime të ndryshme duhet të kufizohen për arsye se jenë 24 orë me fjalorin e këtyre trive, 24 orë online me krijuesin. Gjithherë ne jemi me krijuesin, mos mirë këtu, por në Ramazan është lidhja më e fortë. Ç'është më e fortë? Për arsye se nëse ti don me vepru diçka keq, ne ja xhirushëm, ne po don me bëu keq, stop, ku po shkon? Për kë po falenderojmë Zotin, për kë po agjiron për Zotin. Po kjo pse këtë po? Prandaj feja është këtu.
në një farë mënyrë dënë ta lidh Kur'anin, e Kur'ani është këshilluesi më i mirë, udhëzuesi më i mirë për njerëzimin, për arsye se është fjala e Zotit. Dhe në kuadër të kësaj, Allahu xhaleshanu edhe ka thënë: "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran." Muaji i Ramazanit është muaji në të cilin ka zbritur Kurani. Hudan linnas, udhëzues për njerëz. Në një farë mënyrë, sikur ta kuptonim këtë drejt, shumë lehtë mandej do t'i pranonim edhe obligimet edhe përgjegjësitë të cilat neve Zoti xhaleshanu na ka bërë përmjet Kuranit. Prandaj, të lexuarit e Kuranit, të agjëruarit to kur bëhen dy komponente e bën njeriu aq të fortë, aq të fuqishëm, aq të qëndrueshëm, edhe sfidat më të mëdha edhe ngarkesat më të mëdha fizike i përballon nëse ti ke lidhur bindjen tënde me krijuesin tënd, me atë të cilët ai e din më së miri se neve kemi nevojë. Pse është Kurani kështu dhe pse është agjërimi kështu? Unë po besoj që gjatë këtij muaji sigurisht do të bisedohet në shumë vende, në shumë hapësira, në televizionin e juaj këtu që nuk po e harroj me falenderue këtë hapësirë që na ka dhënë dhe të dëshmojmë se realisht mjetet e informimit e luajnë një rol pozitiv në kuptimin e fjalës që i ofrojnë masës së gjerë burime të sakta, të drejta, të thjeshta, modeste, pa dashur me bërë ndonjë filozofi në kodët e asaj që sepse feja nuk don shumë ngarkesa, nuk don shumë filozofi në të, don thjeshtësi që edhe më i thjeshtë i njeriu me kuptu dhe me pranu këtë fjalë të Zotit. Faleminderit. Si ndikon agjërimi tek agjëruesi, me që veç jemi tek... Unë po besoj që si hoqë do të në takonte një pjesë nga aspekti më tepër shpirtëror dhe psiqik. Kurse në aspektin medicinal, unë kisha pas dëshirën më të madhe me porosit juve dhe bashkë televizionin e juve dhe mjetet e informimit në përgjithësi, këtë hapësirë më ua dhënë mjekëve. Realisht, janë ata më të thirrurit për të vrejtur ndikimet e agjërimit në trupin e njerëzit. Edhe fizikisht, edhe psiqikisht, edhe moralisht, edhe materialisht. Si të flasim edhe për secilën që do të flasim ne tash do të gjejmë arsye për të thënë. Sa herë kemi ngarkesa të ndryshme në jetën tonë përditshme. Sa herë kemi mungesa të ushqimeve në familjet tona. Sa herë jemi në depresione të ndryshme në jetën tonë përditshme. Agjërimi është ai stabilizatori më i mirë i gjendjes fizike të njerëzit. Unë bëj nganjëherë krahasime, por jo me ofendu dikën ose me nënçmu apo mbi çmu diçka. Por nëse jemi të gatshëm ne si popull, si njeri, si individ, si person, si shoqëri, më u kujdesur për kerrin që kemi ne, për të ndruar vajin, filterin, atë këte, pse e bëjnë këte? Mërëna vit, për të qëndru ma gjatë, për të qeni sigurt, për të pas garanca se ti mundesh me shfrytzu ende. E njëjta gjë është agjërimi. Ashtu si që edhe në thonë mjekët. Çfarë thonë mjekët për te? Është një operacion pa brisk. Agjërimi është një operacion pa brisk. Që do të thotë? Nëse ne sa lloje të ushqimeve të ndryshme i kemi ngrënë për një vit të tërë, po ndalem me shiqu do befasohemi, pa pas nevojë kur me ndru filtera, pa pas nevojë kur asnjëherë me ndru diçka nga pjesë e trupit për ta vazhduar vitin të ardhshëm. Dhe ky është Ramazani, është mrekullia e Zotit në këtë njeri, për arsye se ai që e ka krijuar dhe e din më së miri çfarë ka nevojë, prandaj edhe agjërimi është pjesë e të gjitha adhurimeve që në botë të gjitha feve, kushtimisht po them jahudizmit, e krishterizmit, e hebreizmit edhe islamit. Prandaj, nëse e kuptojmë në këtë kënd, po besoj që edhe kemi me një veten mirë shpirtërisht, por edhe fizikisht, për arsye se agjërimi nuk është për të na lodh, por është për të na forcuar. Kur e përmendet është tek të gjitha fejt agjërimi, a është në formën e njëjtë sikur në te Islami apo për mua si hoxha dhe si prisfetar. Po kërkoj falje. Për mua si hoxha dhe prisfetar nuk kam të drejtë me thonë se atina është keq e këtina është mirë. Por logjika le të funksionojë tek populli pa marrë parasysh. Me rëndësi është edhe krishterët kanë agjërim, nuk është sikurse ky. Edhe jehuditët kanë agjërim, por nuk është sikurse ky. Arsyeja është shumë e thjeshtë. Secila zbritje, kur flasim për jehuditët, zbritjen e Tevratit, edhe atëherë ka porositur për agjërimin. Kemi te krishterët, kemi të bëjmë me Ungjillin, prap porosit për agjërim. Kemi të bëjmë me Kur'anin, librin e fundit i zbritur nga krijuesi i gjithësisë, Allahu xhaleshanu, dhe ky është i fundit dhe kjo është përmbyllja. Kur'ani ka përmbyllur tash. Çka do të thotë kjo tash me muaj? Allahu e ka quajtur shehru Ramadan, muaj. Që do të thotë?
gati në shumë raste, sot në jetën e përditshme, zakonisht kur kemi obligime dhe përgjegjësi tek njeriu, porosisin mjekët do të jesh 2-3 javë, 1 muaj ditë në terapi. Për të realizuar një ndikim pozitiv në trupin e njeriu. Andaj Allahu xhaleshanu është krijuesi. E din më së miri çka ka kriju dhe për çfarë ka nevojë. Prandaj, çdo ikje prej kësaj përgjegjësie, unë po besoj që secili prej neve do ta kuptoj se feja islame, agjërimi, adhurimet që i bëjmë ne në përgjegjësi nuk janë ngarkesë. Nuk janë ngarkesë, ato janë shkarkesë e asaj ngarkese fizike dhe psiqike për një vit të tërë. Hajde të bëjmë një elaborat shkurt të vogël. Para mendotit vit ditën e pardjeshme, qa kemi ngrënë, qa keni pirë ju këtu në studion e juaj? Sa Coca-Cola, sa Napolitanka, sa keksa, sa çokolada, sa torte, sa macchiato për i bëj reklam, sigurisht aty në të tjerëve, por të gjitha janë stopu. Kemi ndonjë pengesë? Jo. Kemi diçka kërkesë? Jo. Arsyeja se ne jemi lidhur me krijuesin. Na ka urdhëruar krijuesi, e ndëgjojmë krijuesin, e respektojmë fjalën e tij dhe shpirti jonë është i qetë dhe ne nuk e ndijmë atë mungesë asaj që ishte para 2-3 ditë që s'kana mujt me nejt, s'kana mujt me mendu me fillu programin apo emisionin në mëngjes pa pini kafe. Kurse tash nuk e kemi atë problem. Pse? Për arsye se bindja fetare, njeriu është shumë e rëndësishme me pas bindje. Dhe me mujt me bind vetveten se gjithçka që vjen nga Kurani dhe vjen nga krijuesi i kësaj gjësie është në interesin ton. Hajde të pyesim, çfarë dobi ka Zoti për agjërimit ton? Çfarë dobi ka dikush tjetër për kësaj, përpos neve? Në kuadër saj mandej Ramazani na mëson dhe edukon për shumë gjëra të cilat realisht do t'i mendoj dhe t'i kujtoj. Na flisni pak cilat janë ato ajete kuranore që flasin për këtë muaj të Ramazanit. Parimisht ajetet fillon ja ju alladhina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum. Që e potencova që në fillim. Që do të thotë çka? O ju njerëz, o ju që keni besuar, u është bërë për juve obligim farz, agjërimi i Ramazanit, jo për diçka tjetër. Vetëm që të bëheni të devotshëm. Hajde ta pyesim vetëm me këtë ajet fillim. A jemi më ndryshe? Secili prej neve në Ramazan është më ndryshe. Duke fillu prej hoxhës e ren. Pa dosh me qitë hoxhë me thonë, ja, kjo s'ka nevojë, jo, bashkë prej kumdazi, prej hoxhës e ren. Ndryshon jeta, ndryshon pozicioni, ndryshon të folurit, të vepruarit, të ndikuarit. Besa fillon me mendue se sa është interesant njeriu kur nuk ja din Zotit mirat që ja ka dhënë, dje i kishim sot i kemi, nesër nuk i kemi, a? Ne që si popull i kemi përjetuar këto realisht, fizikisht i kemi përjetuar mangësitë e shumë gjërave të cilat ka qenë çfarë ka qenë populli ynë, por shqyr Zoti që na ka mësuar që ta artim. Ajeti numër 2 janë ditë caktuara, apo thotë. E jamën ma'dudat. Por në kuadër të kësaj tash ka filluar të zbërthej aq bukur Kurani, që unë nuk do të ndalemi shumë nëpër këto, me qëllim që të mos marrin kohë. Aq bukur sa që më njëherë thotë e jamën ma'dudat, ditë caktuara. Po nëse dikush për juve është i sëmur, apo është udhëtar, është i lirë. Që do thotë nuk jap. Nëse spriton pak tek kjo pjesa kush është i lirë pe udhëtarëve. Po prandaj këto janë çështje ajete kuranore që të gjitha i keni në ajete kuranore. Po vetë më na tregu pak më zërsisht. Prandaj është aq bukur e ka bërë thotë ditë caktuara këtë. Një muaj, sa është ai një muaj, është e lidhur e kurzuar me hënën. Hëna e re dhe hëna e plot ka përfunduar derisa të vjen muaji tjetër. Kjo mund të jetë 30 dhe 29 ditë. Do të kemi të bëjmë me muajt hënor. Po. Dielli ka pak më shumë, ka 28, 29, 30 edhe 31, që do të thotë brenda vitit një 10 ditësh dallimi i hënës edhe diellit janë muajt dallojnë. Me rëndësi është se në kuadër të kësaj nuk duhet kuptu si ngarkesë, si obligim, por duhet kuptu si bindje. Dhe çka është çështja e bindjes në këtë rast? Nuk mundesh ti të kërkosh prej atij që ka smundje në rënd, ti thosh duhet me agjëru. Nuk mundesh ti thosh te atij që ka punën e rëndë ndoshta edhe fëmijët janë të varur prej tij na me apo obligative në mënyrë të prerë. Është shumë e vërtetë që këtë Allahu nuk e ka lënë dorë të xhollarëve, as të shefave, as të kryepunëtorëve, as atë ka lënë në ndërgjegjen e individit. Mua lirisht i mundesh me thonë Xheferni, unë jam pak smut, kam problem me vesht, edhe unë të them po mirë, ti për mua më shumë pyet, po pyet mjekun për këtë punë. Nëse mjeku të thotë muslimana, të thotë se vërtet veshka kërkon
ujin dhe kërkon lëngje dhe ti dëmtohesh, lirisht e kompenzon një ditë. Këto pyetja janë të zakonshme për shembull gjatë muajit Ramazanit. Po këto janë edhe pjesë e Ramazanit që duhet i kuptojmë ne gjithë së bashku. Islami nuk është temë që nuk duhet preket, gjithçka duhet preket. Nuk ka asgjë në këtë botë që ekziston e që feja të thotë mos e prek këtë se s'bën me prek këtu. Jo. Këtu është përparësia e Islamit. Dhe nuk ka fshehtësi. Që do të thotë atë që po e them unë e ki në Kur'an. Atë që po e them unë e ki në hadith. Atë që po e them unë e ki te dietarët. Që do të thotë nuk është kompetencën e dietarit me thon kështu, ë? Edhe vetëm kështu dhe ndryshe nuk bën. Jo. Prandaj jo rastisht Allahu edhe ka potencuar mbi çdo dietar ka dietar. Mbi çdo hoxh ka hoxh më të madh dhe më të madh, dietar më të madh dhe më të madh. Që do të thotë kjo është mrekullia e njeriu në këtë botë që nuk mbyll dyer. As më tepër Allahu xhaleshanu jo rastisht e ka quajtur këtë muaj nëpërmjet hadithet awwaluhu rahma. Wasatuhu maghfira, akhiru itqu min an-nar. Çka do të thotë kjo? Mëshira e Zotit, falja e Zotit dhe largimi nga zjarri i xhenemit brenda një muajit. Ne jemi ata të cilët do të bëjmë një po e shoj general, nuk e di se si ta them në gjuhën tonë, po një general do i bëjmë trupit ton pa pas nevojë për operacion. Dhe këto ajete, ky ajet, sidomos ky ajet, është gjithë përfshish. E parashe atë që është udhëtarin, e parashe atë që është i smur, atë që ka pengesa, atë që ka pjesë mentale, nëse mund ta quaj kështu, nëse është me ngarkesa psiqike, që do të thotë në një farë mënyrë nuk lën derë pa hap Allahu xhaleshanu se ai e din më së miri të cilat janë obligimet dhe detyrat tona. Por gjithnjë dhe gjithherë në konsiderat nuk është në kompetencë të hoxhës dikën me liru dhe dikën mos me liru. Hoxha s'mundet me liru vetveten. E mos lasëm u përzin në kompetencat e juaja, për shembull, si moderator. Me thonë, ti je të punu, ti ha, se së gojlë. Së është e tina. E asnjë hoxhës. Kjo është përparësia e fesë islame. Se të disa fe tjera thotë shkomër, i lirje, unë e marr përgjegjësinë. S'ka përgjegjësi në islam. Jo. Kjo e jonja është, ne jemi vetëm këshillues, kushtimisht po them, udhëzues profesional, sikurse inxhinieri, juristi, kamermani, moderatori që din lamin e tij më mirë se unë. Dhe kur këto koordinohen, dhe kur këto gjejnë një gjuhë të përbashkët, të mrekullueshme. Mësuesi punën e vet, kimisti punën e vet, inxhinieri punën e vet, hoxha punën e vet, kamermani punën e vet, moderatori punën e vet, do dalim në shoqëri e kompletuar. Si të përzihet hoxhan tona, kena me pa tona profesionet, si të përzihen të tjerë, që janë ka përzihen, ka pak edhe në fe, po na japin ders me 2 ditë shkollë. Edhe kjo është një problem me cilin kena filluar me i përzi profesionet dhe Allahu nuk na dën të tillë. Për arsye se edhe na thot le të gjinden disa për juve, jo më bë këtë xhallar, as këtë inxhinier, as këtë jurist, as këtë ekonomista, po disa që të gjitha lamit të kemi së shoqëri dhe të jemi të kompletuar dhe ta kompletojmë njëri tjetrin apo ta ndihmojmë njëri tjetrin. A ka agjerim pas muajit të Ramazanit? Është një pyetje. Një prej porosive fetare, pa pikë dyshimi edhe të pejgamberit islam, por ne do të flasim pak për pjesën e parë. Shumë nëna shtatzëna, shumë nëna ushqyese, shumë të smur gjatë muajit Ramazanit nuk mund me agjeru, por ato e kompenzohen ditë për ditë. Thjesht do ta kuptojmë këtë në fillim, start këtu dhe kërkove pak më herët ti. Që do të thotë, në një farë mënyrë ne muslimanët Allahu i ka përcaktuar saktësisht nëpërmjet ajeteve koranore dhe pejgamberi islam Muhamedi i ka përcaktuar saktësisht se duhet të kompenzohen. Nuk është kusht patjetër ditë për ditë, por këto duhet të kompenzohen kur të ke mundësit. Po gjithëfënjë unë do ta shfrytëzoj rastin kur mas shkurti. Ti merr vesh me krijuesin tënd. Ka mundësi për shembull me lënë edhe kur është koha e shkurtë. Ti por tash ndërgjegjja jote, këtu është ajo bindja fetare. Nëse ti e lën për ta shfrytzuar xokerin atëherë kur është mas shkurti, atëherë raportet tua me Zotin nuk janë bashkë mirë. Pse s'janë? Se po don kur është ma lehtë me kry, ajo ti për shembull ato të cilat po besoj që edhe do të keni gjatë këtij muajit, femrat të cilat janë në lindje, femrat të cilat janë në menstruacione, femrat të cilat janë të smura nga më të ndryshme, po dhe mashkujt njëjtë gjë, ju lejohet por me kompenzu ditë për ditë pasi të kalon Ramazani. Nuk është kusht patjetër njërin pas tjetrës. Një ditë agjeron, një ditë pas një javë, një ditë tjetër, e kështu me radhë. Do të thotë, kemi të bëjmë me një jusër
Se Allahu e thot pashtu në këto ajete kuranore, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Dëshiron Allahu për juve lehtësi e jo vështirësi. Si duket ato ndëgjimet që i bojnë vazhdimisht nëpërmjet mjeteve të ndryshme, nuk po them por nga njerëz, erdh brëhohesh, na zuni brëhohesh, po erdh ku çabohet një muj, sikur po e futim një far panikën veten ton, bindjen ton, sikur po vjen diçka që do të na gëlltit neve të gjithëve, ajo që do të na shërojë neve të gjithëve. A është e keq kjo për individin, për shkak se i bën panik vetes? Realisht nuk është e mirë morale, po edhe psiqike. Por arsye se gati sot bota po vuan me këto sende. Ngarkesat psiqike janë gjërat më të rrezikshme. Varësitë në jetë janë shumë të rrezikshme. Kur them varësitë, pse po them varësitë? Kur jemi mësuar për të mëngjes me pini macchiato, pa dosh reklam prap, me pini kafe, me pini Coca-Cola, me pini diçka, gjatë ditës kur të mbledh brenda ditës i kemi po vetë se ke bëu gjatë shërbime. Sot i ke nol krejt. Don me tregu krijuesit përgatitur se mund të ndodhë një ditë që se ki parën me veti. S'ki mundësi materiale, s'ki mundësi fizike, kemi qenë smut përgatitur që ty nëse ndodhë diçka e tillë të mundesh me jetu pa gjitha këto. Kjo është mrekullia. Kjo është edhe një lloj përgatitje. Është përveç është bazë kryesore. Pse bazë kryesore? Në një me rashadet, në dy me u fal, fizikisht me bodë lëvizje me trup. Në tre thot me agjiru. Në katër thot pe asoj pasuri që ta ka dhënë Zoti, nuk gëzon i varfër ku ishi ytja apo i afër ytja apo dikush me vujt e ti me gëzuat pirat e Allahut e mos me ndije dhimbjen për atë. Dhe krejtë në fund, pas atij asaj shumës para që ti e ke dhe mundësinë me dhon, edhe haxhi. Do të fillon individual adhurim, kolektiv, që do të thotë sekondor, çfarë sekondor, do të thotë kur dush ti mund të bësh rashadet. Me fal namazin e ke të kufizuar me kohën. Drejka sabah, akşam. Agjerimi nuk ka kur dush ti, është muaj i caktuar, e ka caktuar Allah. Zekati është brenda vitit, kur ti brenda një vitit bën pasurinë edhe e ke ato ngarkesën që duhet me dhon, u kry. Haxhi nuk ka kur dush. Do thotë këto janë finesa që Zoti xhaleshanu i ka caktuar me Kur'an. Dhe nuk i ka lënë kompetencë asnjë hoxhës me thon përshtyna që keni dhe pebina që çdo bëjnë ashtu jo. Prandaj përparësia e Islamit të këtu. Dihen kompetencat e profesionalistit, por jo mu fut në ingerencat e krijuesit. Do thotë e imja është transmetues, bardhës, komunikues, thjeshtësues, lehtësues, zbërthyes i asaj që e dina, e shumë gjërave që nuk i dina realisht edhe ne, që duhet ta pranojmë edhe këtë. Prandaj thjeshtësimi i tyre është puna jonë. Kurse lehtësimi apo fshirja apo largimi, kjo nuk është në kompetencën e asnjë hoxhës në botë, e asnjë prisit fetar në botë. Kjo është krijuesi, është ai që ka caktuar, ne veç duhet ta realizojmë urdhën e atij që na ka udhëzuar ne përmjet ajeteve dhe haditheve të pejgamberit alayhis salam. Kur jemi te këto ajetet dhe hadithet e pejgamberit alayhis salam, nga i marrim ne këto burimet fetare, nga i marrim ne normat. Parimisht baza kryesore tek muslimanët është Kurani. Por realisht Kurani vetëm bën një libër që prek gjithçka, që i vjen njeriu dhe ka nevojë njeriu për të në këtë botë. Prej krijimit të Ademit, kushtimisht, edhe pse Kurani është shumë vend pas lindjes së Ademit alayhis salam, por prej Muhamedit alayhis salam, e këndej është baza kushtetuese e Islamit është Kurani. Baza numër 2 është hadithi. Baza numër 3 është dietarët. Do thotë këto tri baza janë aq të sinkronizuara njëra me tjetrën saqë nuk lën hapësirë ku na të teket çka të teket me vë. Kur flasim për Kur'an, gjithherë ne hoxhallarët, ne muslimanë duhet mbështetemi në Kur'an. Nuk e kemi të qartë atë çfarë thot Kur'ani, që është shumë normale se ke të bësh me një libër që 1000 sa vite u bën i zbritur, i pakapërcyeshëm dhe i pris i shkencës, thumbus i shkencës, paralajmërues i shkencës, në shumë lami. Dhe kur ti ndalesh edhe shikon këto saktësi që i ka Kurani, e cila shkencë ka atëherë? E cila astronomi ishte atëherë? E cila teknologji ishte atëherë për ta përcjellur hanën, që Allahu e ka kurzuar Ramazanin me hanë, jo me diell. Se saktësia e hanës me diellin janë 10 ditë, 11 ditë brenda një vitit. Do të jap me kuptues që kemi të bëjmë me diçka që është absolutikisht e përkryer, e përsosur. Jo se ne po e themi, por pse ka thënë krijuesi, dhe është për i krijuesit. Dhe në kuadër të kësaj
vjen shprehje mandej kush dietarët. Kurani, thënia e pejgamberit alayhis salam, zbërthimi i X ajeteve në praktik dhe dietarët. Dietarët ku e kanë mbështetjen? Jo, po më teket mu si hoj, po du me thonë shtu edhe u kry, jo. Ti duhet më mbështet në Kur'an, duhet më mbështet në hadith, edhe në kompaktësinë e dietarëve të botës, që sot edhe ajo funksionon, e mandej me marrë deri tek një mendim për të rrumbullaksuar gjithatë. Shumë çka sot që ne e shohim në botë ka ndryshuar realisht. Po pse ka ndryshuar? Ka ndryshuar për arsye se teknologjia ka bërë vetën, na ka thjeshtësu punën, na ka letu punën, ha? Edhe shpesh herë dëgjojmë, po gjeni çfarë ka ndodhur kjo me neve muslimanëve dikush sot dikush nesër. I tërë problemi fillon këtu. Çakordimet tona janë pasojë e egove tona. Secili don ta merr një farë bajraktarizmi, nëse kanë drejt ta çojë kështu. Secili takatin e vet don të thotë unë jam prisin i botës islame apo një prisin i botës krishtere apo jaudit. Çfarë po i shohim, po besoj të gjitha po i shohim. Po. Dhe kjo është ajo konkurrenca e luftrave të civilizimeve të shumta të cilat po bëhen sot. Prandaj këto kompetenca janë të dietarëve. Dhe nëse dietar tash cilët janë ata xhollar, cilët janë ata që fëni ata dietar. Dietar këtu janë astronom për neve. Në këtë rast janë astronom. Nëse teknologjia ka arritur për X rasti, për zënien e hënës, apo ndryshimeve klimatike, apo për të na treguar saktësisht se ka më ndodh këtu kaq, ne nuk kemi nevojë më lodh. Kjo është dhuntia e Zotit që Allahu ka thënë edhe dietarët janë ata bashkëudhëtarët e juaj në jetën e përditshme. Pse? Fatbarësisht sot komunikimi jonë është teknologjik. Gati se me këtë botën komunikojmë për sulti. Që jep me kuptu se bota nuk ka shefësi, që jep me kuptu se bota është aq afër njëra tjetrës, dhe kulturat janë aq të përafërta, sa që me gjithë vënesën tonë si shtet po jena të barabartë. Çka kanë më shumë amerikanë, çka kanë më shumë gjermanë. S'kan kur gjë më shumë. Bashkur që s'kan më shumë. Po që vini të fort, po ka dalë për na kena 10 vjet shtet flokë do të më bëjmë me ne sikur ata me 200 vjet, 300 vjet s'kan bë lufta, ha? Do të pranojmë këtë realitet. Kur ti bujna në 100 vjet kena bë kohë botën, plotësisht po them, kaq të vogël edhe kena po kohë, po kur të bëjmë pak më të mëshme, pa të bashkuar, më të fortë, më të qëndrueshme, më të dashur, unë po besoj që kena më rrit edhe më shumë. Vetëm se duhet mësohemi me respektu. Çfarë është me respektu? Nëse shkoj te mjeku, nuk kam nevojë më thon atij na bëj çështu që thëmun. Nëse shkojnë atë inxhinieri, nuk kam i thon atij na bëj si thëmun. Nëse shkojnë atë hoxha, valla hoxh, po kam qef me vet, po më thon çysh duan. Se tani çakordohen profesionet, prishen profesionet, atëherë nuk kanë pesh vlerat profesionale. Allahu ka urdhëruar me qenë secili në lamin e vet profesionalist. Në ajete kuranore thënë gjithherë. Dhe kur këto i ke për bazë, unë po besoj që secili prej neve do të arrijë me qenë shumë më qetë psiqikisht, shpirtnisht, moralisht, po që besa edhe kursime materiale do të jenë të profesionalja. Se ne dësmuremi, por nëse nuk shkojnë më shëru, mandej nda kushton shumë më shumë. Nëse intervenuat me kohë, gjithçka do të jetë mirë në interesin tonë përgjithësi. Prandaj, nëse flasim tash për këtë pjesën e agjerimit në përgjithësi, kush e ka obligim dhe kush se ka, po besoj këto do të kryhen edhe do të bisedohet. Gjithherë, ato që kemi humbur do të kompenzohet, por në asnjë mënyrë nuk guxojnë, më thonë, sot kam një manifestim, sot e kemi një takim dhe sot do ta prishë dhe ta kompenzoj. Nuk kompenzohet kjo. Nuk lejohet kjo. Nuk lejohet. Jo pse unë po them. Vetëm dihet udhëtari, i sëmuri dhe ato të cilat lindin. Keni kujdes, sa bukur i ka këto çështja fetare. Pse po them kështu udhëtari? Pse i smuri? Pse nëna që lind? Për arsye se logjika i pranon këto sende. Është e logjikshme. Kur them musafiri, Allahu alem ne po flasim për një periudhë kohore shumë me kushte më të rënda, se sot nuk bisedohet. Sot hym në aeroplan për 1 orë, shkon në Gjermani, 2 orë në Gjermani, u kry puna, apo? A do të thotë Allah, hoj më ka leju Zoti, po hani veç më zot ta maqar se nuk ka mirë. Çfarë në aeroplan ki mul, çka? Çfarë pengesë fizike, çfarë pengesë fizike hip ke rrit shkon në pej 2 orë kaçort. Në prizren shkon 2 orë, apo? Po. A do të thotë me prish Ramazani se kam jem udhëtar tash, ulën në kerr? Ja, s'ka logjik. Por nëse shkon këmbë që ka qenë përpara, ja ka leju Zoti. Nuk është kjo e keqe kurrë. Do të thotë udhëtimi yt në kohë edhe për shtatet feja.
pse përshtatet feja? Në asnjë mënyrë feja nuk bjen desh me logjikën e shnosh dhe me kohën. Kurr deri në ditën e Kiametit. Për arsye se është e krijuesit. Nuk është e hoxhallarëve, e as e priftave, e as e pastorëve, por është e Zotit. Përderisa është e Zotit, nuk lën kompetencë me ndërhyje për këtë njeri. Gjithçka që është nën ne, është nën ingerencat dhe përgjegjësitë tona. Gjithsa është mbi ne, i takon krijuesit dhe asgjë tjetër më shumë. Atëherë nëse spritoni me na fol rreth ajeteve të cilat kanë zbrit në muajin e Ramazanit. Veç shkurtimisht. Fillimisht duke mos dashtë që të zgjerohemi për arsye se ki të bëjsh me fjalën e parë, fjala që i zbriti Allahu xhallahu shanu pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ishte Iqra. Dhe ajo thënie është aq e hapur, aq e gjerë, aq gjithë përfshirëse sa gjitha që i them ne këtu, nuk do të kishim me arrit pa ditë këtë fjalë. Cila është kjo fjalë? Kjo fjalë është lexo. As nuk ka caktu hoq, as moderator, as inxhinier, as jurist, as medicinë, as një profesion. Lexo. Se vetëm me të lexuar ti ke arrit diçka. Çka do të thotë kjo? Ajetet e para që i zbritën pejgamberit Islami thonë Allahu xhaleshanu përmet Jibrilit tha lexo. Tha po si të lexoj kur nuk di të lexoj, që realisht pejgamberi Islami ka qenë s'ka ditë me lexu. Ka qenë kushtimisht analfabet në kuptimin e leximit. Po. Dhe ti drejtohet krijuesi një njeriu që ka ditë që s'din me lexu. Por ka desh me atë rrek vërejtën se edhe pse nuk din, edhe pse ti nuk din, ti ki me ditë. Se të gjithë lindim të paditshëm. Por çka? Me komunikim me nënën, me prindin, me familjen, me rrethin, me gjërë, me mësuesin, me shkollën. Gjithçka po fillon çka? Me lexu, me studiu, po fillojnë prej asaj që komunikohet. Prandaj, ajetet e para ishin lexo, as nuk i tha më fal, as me ninu, as i tha me lexu. Që nëpërmjet leximit bota sot e ka këtë problem. Për fatkeq e kanë marrë një traumë, po besoj që kjo nuk do t'ju hihet përderisa ata nuk i kthejnë vetvetes. Se nëse ti lexon dhe nëse ti studion dhe nëse ti ke fakte dhe nëse ke dëshmi, binse logjike të kapshme, të prekshme, nuk kena nevojë me u friksu njëri tjetrit ne si njerëz, si kultura, si civilizime. Por nëse ti je i mangët në këtë drejtim, dhe ti nuk ke forca mu ballafaque përderisa ti nuk ke lexu, nuk ke studiu, nuk ke marrë me atë që ka kërkuar Zoti, por nuk duhet mendohet se Islami flet vetëm për fe. Islami nuk është kaq. Islami është shkenca vet. Të gjitha burimet e shkencës i kanë Kur'an. I tërë problemi ato duhet më zbërthuj. Kush më zbërthuj? Hoxhallarët? Jo. S'janë kompetent. Janë inxhinierët, janë juristat, janë ekonomistat, janë medicina, janë astrologët, gjithë ato lamit që sot i kemi në këtë botë. Dhe gjitha këto dëshmojnë dhe faktojnë atë që Allahu xhaleshanu ka thënë në Kur'an para 1400 vjetë. Prandaj kjo është mrekullia e Kur'anit. Prandaj ky është Kur'ani që na ka zbritur në këtë muaj të bekuar dhe ky na begaton neve të gjithëve se na këshillon, na edukon që të mos ngritim zërin, që të mos bërtasim, që të mos ofendojmë, që të mos nënçmojmë, por bashkë përkundrazi ti duam njerëzit pavarësisht çfarë feje ka, ti respektojmë njerëzit çfarë do feje që ka, për arsye se sjelljet tona do i bëjnë ata të mendojnë për neve. E jo të imponohet. Për arsye se jo rastisht Allahu dhe ka thënë në Kur'an, la ikraha fi din, s'ka dhunë në fe, vetëm me qef. Tash a duhet besohet dikun? Po. I tërë problemi është ku të besohet. Vetëm logjik. Na për logjikën jena shumë të interesuar me vol. Pse çashtu edhe kena mësuar për shkollë, logjika, s'ka logjik, ka logjik. Hajde të gjejmë diçka që nuk ka në fe logjik. Jam shumë interesuar me sillin me kur do. Çfarë është ajo në fe që s'ka logjik? I tërë problemi është a jena nal me studiu. A kena fol me Kur'anin, a kena nejt me Kur'anin, a kena bisedu me Kur'anin, në vetmi me studiu për kadar, jo, dina me gjujt, dina me ofendu, është libër, çfarë libër? Cilat libra ne sot i mësojmë? Të filozofëve të tashëm apo të mahershëm? Të mahershëm, nuk diskutohet. Po prandaj këtu është, sa është baza e shkencave, gjithçka që ka trashëgimi dhe ka bazë, ajo është baza më e fortë për të bërë ndërtime të ndryshme të shkencave të ndryshme, lamive të ndryshme sot. Prandaj Kur'ani është shumë për përgjigjet tua. I kemi edhe disa pyetje nga shikues tan. Nëse mund t'i përgjigjeni Albiona pyet, nëse nuk e ka agjëru ditën e parë, a mundesh me vazhdu pe ditës dytë tutje me agjëru? Kur të jepet mundësia, nuk duhet të hyjë atë pse s'është agjëru, por ajo duhet të kompenzohet me një ditë për ditë nëse ke arsye.
Nuk po besoj që duhet të çoj këtë rast pa e thënë, nëse për pikë të shefit nuk e agjerue, edhe po të agjerove tani jetën nuk ka kompenzim. Por, për arsye që i ke pasi kemi kriju, si nuk kemi hoxhin as me kërkënd, e kompenzon ditë për ditë pasi të del prej Ramazanit, por aty ku ke filluar, aty fillon edhe pa kurfar problemi agjerimi është i plot. Vetëm këtë ditë e kompenzon pas ditës Bajramit. I lejohet do të ditën e 3, 4 e tutje. Po. Pyetja tjetër vjen nga Kaçaniku, thotë jam një motër muslimane, jam me smur prej zemrës dhe me shumë diagnoza. Kam filluar me agjeru, por nuk ndihem mirë. A mundem me pagu agjerimin tim apo si të vepraj? Bukur, për atë që thon mjekët dhe për atë që thot ajo për smundjen kronike që ka realisht është një smundje për cilën ndoshta nuk ka shërim, por kompenzimi është shumë i thjeshtë. Është fidje. Si bëhet kjo? Kjo zakonisht, në për këshillat e bashkësive islame janë këto rregulla, paguhet shujtje ditore, do të thotë drejt dark, kushtimisht kompenzim në mjete materiale për të varfër, për skamdorët, për medresen, për bashkinë islame që është pjesë e asaj që në kuadër të kësaj bëhet. Kjo është e lejueshme dhe lejohet kompenzim në mjete materiale, por mundësia është edhe tjetra, që është më e fortë. Nëse mendohet se një ditë do të qërohet, është mirë ta lënë për ato ditë të pres ditë të caktuara me shpresë se do t'i agjeroj. Por nëse e shef se po vjen Ramazani tjetër dhe ky obligim nuk është kry, atëherë duhet të kompenzohet me mjete materiale. Thjesht ne mund të jemi smut gjatë Ramazanit, nuk duhet patjetër të thonë po tash unë kam të drejtën me pagu edhe s'kam nevojë më lodh, se për arsye se biznesmen këtë punë kishin më mbyll shumë lehtë këtë punë. Për këtë familjen, sapo do në hoqë që ka parë, nuk ka kjo punë me parë. Kjo fe nuk është me parë. Është shpirtërore, është bindje. Kemi edhe një pyetje të ngjashme të cilën e patëm më herët, është pyet një motër thotë, a mundën të agjeroj kur është me ciklin menstrual? Jo, kjo nuk lejohet. Nuk lejohet. Nuk është dënim për te. Këto janë pjesë e jetës së tyre. Por do ta vazhdoj. Ta kompenzoj pasi të kaloj Ramazan. Ditë për ditë, sa ditë ke humbur, as ditë i kompenzon. Nuk është kusht patjetër një të ngjitura njëra pas tjetrës. Një ditë agjeron sot, mas një javë një ditë tjetër, mas 2 javë një ditë tjetër, me rëndësi është mi kompletua ato ditë caktuara. Diana pyet edhe kjo pyet rreth gjithënjës, a e kanë obligim me agjeru gjithënëset, nëna gjithënëset? Realisht për këto do të kisha pas dëshirë të mos hyjnë to, për arsye se vetëm nëna e din si e ndjen veten. Nëse dëmtohet fëmiu, nuk e ka obligim, por nëse ai e din se nuk ka ndonjë pengesë që i sjell kokshari kësaj, lirisht mund të agjeroj. Është në kompetencë dhe në ingerenca direkte të nënës. Nuk ka këtu mu përzi as medicina e as hoxha. Pse? Se vetëm ajo e din apo mundet me ushqy fëmijën e vet. Do të thotë është një diçka që Allahu ja ka dhënë nënës. Por ja jep të drejtën me kompenzu pasi të kaloj muaj Ramazanit. Ose pasi të kaloj koha që ushqen fëmiu, se fëmiu nuk është me 1 muaj ditë, po ai mund të jetë me 5-6 muaj, 6-7 muaj, deri 1 vjet që ushqehet me çumtin e nos. Do të thotë në një farë mënyrë, nëse e vren se po dëmtohet fëmiu, nuk ka të drejtë me agjeru, por e kompenzon ditë për ditë që ka humbur gjatë Ramazanit. Po. Edhe pyetja tjetër vjen nga Florimi, në cilën moshë bëhet obligim Ramazani, pyet. Parimisht puberteti si duket në baza fizike dhe vende dhe pozicione ndryshon. Këto nuk është mirë të përgjithësohen. Në vendet e ftohta vije pak më vonë, në vendet e nxehta vije pak më herët, që do të thotë ne do të flasim për 2 kohë, se shpesh ndëgjojnë po o xhefendi, dikush po hyn herët në bulyk edhe po agjerojnë më herët. Dikush po hyn vën. Nuk është sikurse në Skandinavi, sikurse tani këtu ose sikur në botën arabe, në vendet e nxehta. Do të thotë ato varirojnë. Mund të jetë në bulyk edhe me 12-13 vjet, po në Kosovë me 15-16, po dikun edhe më vonë. Është ana që është e lidhur kjo me kohën, me atmosferën, me gjithësinë, por me rëndësi është në momentin që hyn në bylyk është dikun minus plus 15-16. Hajde po e qes pak 14, 15, 16, kjo është ajo mesatarja për cilën fillon obligueshmëria, por këto më së miri i dinë ata të cilët ballafaqohen me disa dukuri në trupin e tyre, që po besoj tash shkencave që ka për të lehta për t'i kuptuar dhe për të thjeshtuar neve. Para kësaj moshe, sa është këshillueshme të agjerohet apo vullnetare, është mirë mi adaptu dhe në gjysë ditës fëmija, le të agjeron, çfarë të keq që ka, le të çohet si. Nga cila moshë për shembull mund të fillon? Po kushtimisht kjo nuk është patjetër ai me agjeru. Do ta kuptojmë këtë botë, veç më çun me nxjerr çapo bujnë, çysh po hojnë, çapo bujnë, po qesin më mirë se për tani neve s'po na jetë ushqim çysh kanë fëmija me thon ka pak. Është bukur kjo se kjo i edukon, i përgatit, por jo mi obligu në asnjë mënyrë,
ai është i lirë, por mundësisht kohë pas kohë më ja rikujtu, anë edhe dhe në gjysditës agjëra. Veç dhe në gjysditës merresh me ushqim edhe nuk është problem. Jo me ja imponu, por jo edhe me ja lënë hajtë se së gajle, jo i rijeti, jo do të mësohet ai me ty me jetu me atë jetën sociale, ku në familje, sa kur i shet gjithët edhe nuk më bëj fort. Edhe unë po du më bëj fort si ju me nejtë më zme hongër heq, me kështu që po bëj. Është një farë guximi i fëmijut që jep me kuptu sa është interesun me ju pashkan gjitë këtyre gjithë të një. Prandaj, këto janë kushtet cilat varirojnë prej vendeve të ndryshme, në vende të ndryshme, te ne, po them kushtimisht 14, 15, 16 është standardi me cilën fillon koha për ta xhiru. Si gjinia femërore, si gjinia mashkullore. Është edhe një pyetje tjetër, a prishet agjerimi nga gënjeshtrat? Sikur të kishte qenë me prit nga gënjeshtrat, ne para Ramazan kishim me të gjithë. Realisht që nuk jap të drejtën hoxhës me thonë kështu se është e padrejtë, por jemi njerëz dhe jemi njerëz që lëshohemi, do thotë. Kemi lëshimin në jetën tonë për diçka. Prandaj unë nuk guxoj me thonë se por a e dëmton që ata xherim, sigurisht se e dëmton. Por me thonë prishja është e përcaktuar shumë qartë. Në Ramazan ekziston, a ekziston edhe një mundësi për shembull nëse gabimet ose këto që i kemi bërë, si mund t'i kompenzojmë? Gabimet e vogla. Parimisht, prandaj pas përfundimit ka fundi fillon një sadaka që i japëm të gjithë, edhe që kena agjëruar dhe që s'kena agjëruar. Është një sadaka fitër quhet ajo. Është një pjesë që jepet prej muslimanëve që kanë agjëruar e që kanë pas lëshime, duke filluar prej vetes. Secili bëjmë lëshime. Ose kemi ngrënë jo mirë, ose jemi zgjuar pak më vonë, ose kemi bërë shumë veprime, prandaj është edhe fitri që ajo përcaktohet mandej qoftë për medrezën, qoftë në kuadër të bashkisë islame një shumë, ose për të smurit. Edhe këtë mos merret kemi thonë që veç po kanë qef veç për bashkinë islame, ose por realisht dha Zoti që në ditë kjo punë të rregullohet dhe edhe çështja islame dhe bashkia islame të jetë në kuadër të shtetit, që ta financoj dhe të bëj gjithë atë parasysh se ne jemi të këtij populli, furnizohemi me këtë popull, e ushqejmë këtë popull, na ushqen ky popull, po pse edhe mos jemi në kuadër të këtij shteti dhe këtij fondi i cili edhe neve do të na letonte të drejtën për të jetuar barabartë si çdo tjetër. E kemi edhe një pyetje tjetër e cila sapo ka arritur, thotë, a e prish agjerimin erërat në kuzhinë për shembull erërat të ndryshme? Jo. Nuk preferohet parfime me përdor gjatë ditës, kushtimisht, apo ndryrë gjatë ushqimit veç përgatit një bukur edhe mirë që ta presim iftarin sa më bukur, sa më mirë. Nuk prishet asgjë s'prishet. Do thotë është në rregull. Kjo ishte e tëra që kishim përgatitur për ju shikues të nderuar. Hoxh, të falenderoj për prezencën tënde. Ne shihemi nesër në të njëjtën kohë në ora 17 këtu në DTV.